Kampionati dimëror i atletikës i organizuar këtë vit nga Federata Shqiptare e Atletikës në stadiumin Elbasan Arena evidentoi përsëri forcën dhe potencën e atletikës shkodrane. Krahas atletëve të Vllaznisë në këtë kampionat individual dimëror morën pjesë 175 atletë, 105 meshkuj dhe 70 femra, me 10 ekipe nga Shqipëria por edhe nga Kosova. Fal punës profesionale të stafit të trajnerëve, atletët Kuqe Blu spikatën si më të mirët e këtë aktivitetit. Në mesyre rezultatin më të mirë ka regjistruar vrapuesi Franco Burraj, i cili si zakonisht i mposhti të gjithë në garën e 400 metrave. Koha e tij prej 48 sekonda e 30 të qindat, e cila në bazë të pikeve olimpike konsiderohet e një niveli të lartë, bëri që krahas titullit kampion individual, atleti shkodran të shpallet edhe si më i miri i këtij aktiviteti, duke merituar kësaj edhe kupën përkatëse. Burraj së bashku me trajnerin e tij personal Bruno Rotani vazhdojnë të ecin në rrugën e sukseseve ku përpos titujve, kupave dhe rekordeve kombëtare. Objektivat madhore janë për një përfaqësim dinjitoz edhe në aktivitetet ndërkombëtare. Nga sa bëhet e ditur, për atletikën shqiptare gjatë këtij viti do të zhvillohen disa aktivitete të tilla ndërkombëtare, ku më të rëndësishmit janë europiani i sallave të mbyllura, e sidomos botërori që do zhvillohet në Doha të Katarit, ku shpresohet që Shqipëria të përfaqësohet nga Luiza Gega dhe nga dy shkodranët Izmir Smailaj dhe Franco Burraj. Figurë të mirë bën edhe Gledis Halluni në kërcim të gjati dhe Muhamet Çengeli në garën e trapshit, të cilët zgjuan vendet e para në konkurrimin individual. Dhe po kështu, edhe Edison Çardaku në 60 metra dhe Ravio Rama në 60 metra me pengesa, të cilet edhe ato merituan vendet e para, duke mos lënë më njëherë edhe atletet e tjerë, Giulio Guri, Cristian Rushini dhe Arber Bajraktari, të cilet në përfundim u renditën në vendet e dyta.